Një shkëndi. Një shkëndi e largët pre yjeve të kësaj nate do të ishte mjaft për të ndezur një kujtesë të largët po aq sa yjet vet. Vetëm një shkëndi e vogël në këtë hapësirë qellore ku shpesh syri drejtohet mbushur me ëndra hyjnore do të ishte mjaft. Një shkëndi shpresë nga ylli më i largët do të ishte mjaft për të ndezur një zjarr, një zjarr që po pret të ndriçojë një mendje e një zemër, një ëndër në pritje të gjatë.